Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se zgjedhjet e djeshme në komunat veriore u zhvilluan të qeta dhe pa incidente. Për këtë gjë Kurti falenderoi KQZ-n e policinë e Kosovës për organizimin dhe sigurinë e krijuar. Zgjedhjet për kryetar në 4 komuna veriore të Kosovës dhe për kuvendet komunale në dysosh, dje u zhvilluan të qeta dhe pa incidente. Falenderoi KQZ-n për organizimin, policinë e Kosovës, për sigurinë dhe qytetarët për mbështetjen ka shkruar Kurti. Kryeministri tha se atmosfera ishte ajo e frikësimit dhe shantazhit, andaj edhe dalja e qytetarëve në zgjedhje ishte ulët. Atmosfera ishte ajo e frikësimit dhe shantazhit, andaj edhe dalja e qytetarëve në zgjedhje ishte ulët. Bojkoti ishte imponuar nga fushata kërcënuese e Beogradit, zyrtar dhe e veglave të tij kriminale në terren në veri. I falenderoi qytetarët për kurajin dhe qetësinë u shpreh Kurti.